Falenderimet kulmore qofshën për Allahun e lartë madhëruar. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Dëshmojmë dhe deklarojmë me zemër dhe me shpirt se nuk meriton të adhurohet askush tjetër me merit pos Allahut Azza wa Jall. Dhe se Muhammed Mustafaja është rob dhe i dërguar i Allahut. Të nderuar vëllezër, mirë se takohemi në gjumat e bekuara, të cilat pasyrojnë mshir, pasyrojnë rahmet, pasyrojnë dituri dhe njohuri rreth Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe vazhdojmë me ciklin e ligjëratave që e kemi pasur dhe e kemi titulluar 7 grupet nën hijen e Allahut subhanahu wa ta'ala në ditën e gjykimit. Kemi filluar për ta trajtuar grupin e parë, duke e nxjerrur dhe përfituar nga hadithi pejgamberit alayhis salam që transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi nga Ebu Hurajra radhiyallahu an se pejgamberi alayhis salam ka thënë: "Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh." 7 persona apo 7 kategori do të jenë nesër nën hijen e Allahut kur nuk do të ketë hije përveç hijes së tij. Kategoria e parë, tha Muhammed a.s. imamun adil, tha prisi i drejt. Pra, jo rasisht na erdi kategoria e parë prisi i drejt. Kjo përshka këtë rëndësiz dhe peshës dhe barës së madhe që e bartë prisi para njerëzve, e mbi gjitha para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe e trajtuam të ndëruar vëllezër në gjumat e kaluara, çka nënkupton definicionit drejtësisë dhe pikat dhe format ku duhet zbatuar drejtësia. Kurse sot me lejen Allahut do të kyçemi drejt për drejt për të njohur me definicionin e imamit të drejt dhe për ta ditur dhe për ta njohur mirë se kush është i drejt e kush është zullumqar. Andaj dëgjo, Allahu të mëshiroft o ti njeri, se imami në kuptimin gjuhësor e ka manan dhe kuptimin e asaj që i prin dikujt apo dishkaje. Kurse në aspektin e legjislacionit islam dhe të fikhut islam i merë dy kuptime. E para të ndëruar vëllezër e merë kuptimin e udhëheqësit në aspektin politik, kurse i dyti e merë kuptimin e udhëheqësit të ibadeteve dhe çështjeve fetare. Që të dytë duhet të pasohen dhe është obligim të pasohen. Ashtu si që pejgamberi a.s. tha, usikum bis sem'i wa ta'a, tha, ju këshilloj që të jeni të ndëgjueshëm dhe të respektueshëm da imamit tuaj. Mirë po, kur na vije koha që prisi ti kaloj dispozitat e Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë duhet ta praktikojmë automatikisht rregullën e cila thot, la ta'ata li makhluki fi ma'siyati al-khaliq, nuk kanë nështrim ndaj krijesës kur i bëhet gjuna dhe me katë krijuesit. Për këtë arsye të nderuar vëllezër, shtrohet një pyetje elementare. A thua vallë kush është imam i drejt? Kush është një pris i drejt që njerëzit ia dhan votën dhe ia besuan këtë emanet të fuqishëm që ta marr përsipër çështjen e tyre? A është vallë imam i drejt dhe pris i drejt? Ai i cili të nderuar vëllezër nuk e ka frikë Allahun subhanahu wa taala. A mos është pris i drejt të ndëruar vëllezër? Ai i cili e ke shpërdor pasurinë e jetimve, a është vallë me tregonit të ndëruar vëllezër, pris i drejt? Ai që ka luajtur me gjakun e dëshmorve dhe që është ngritur me gjakun e dëshmorve, apo me tregoni vallë të ndëruar vëllezër se është pris i drejt? Ai që me vuajtjen dhe urinë e jetimave dhe me gjith ato gjëra vjetore që pasuria e tyre nuk e arrin shuajtin ditore të një prisi, kur e ngren një ushqim ditor jetimat për gjatë vitit e kanë atë shpenzim, më thuaj vallë, a është ky prisi drejt që ne e kërkojmë dhe duhet ta kemi? Të nderuar vëllezër, prisi i drejt dhe kryetari dhe qeveritari i drejt është ai i cili duhet të pajiset me veçori të veçanta. Kur gjithë njerëzit e kërkojnë luksin, ai nuk duhet ta kërkoj. Kur gjithë njerëzit janë në qetësi, ai nuk duhet të jetë në qetësi. Dhe më së miri,
do t'ua shpjegonim sot juve të ndëruar vëllezër, ju besimtar, se cilat janë cilësi dhe veçoritë e prisit të drejt. Le të kthehim me një tregim që tregohet për Omer ibn Abdulazizin, njërin prej prisve më të ndritur në historinë islame, që për dy vite me radhë ka arritur që të mos ta lej asnjë të varfër në atë vend. Sa që kur e dërgonin për gjetësit e bamirësisë së shtetit, kur i dërgonin një shumë parash apo mall për të varfurit, trokisni në derë dhe dilte i varfurit dhe thonte: "Elhamdulillah, na mjafton aja që kryetari na ka dhënë më herët. Shko dërgoje atu ku ka nevojë." Silleshin ata persona dhe përgjegjës në tër lagjen dhe nuk e gjenin një të varfër që kishte nevojë. Pra ky është imam i drejtë. Andaj të nderuar vëllezër, për të arritur këtë veçori që kishte Omer ibn Abdulaziz dhe këtë drejtësi, së pari para se të bëhej kryetar, i shkruajti njërit prej dietarëve të mëdhenj të Islamit, Hasan el-Basriut, duke i thënë: "Ma dërgon një letër. Ku do të më tregosh për veçoritë e imamit të drejtë, nga se unë kam marrur përballë dhe në supet e mia çështjen e muslimanëve? Është një emanet i madh. Më trego se cilat janë veçoritë e një imamit të drejtë." Atëherë, sepse prisit e mëhershëm të ndëruar vëllezër konsultoheshin me dietarët, konsultoheshin me haxhallarët, nga se dinin se ata janë në rrugën e drejtë dhe se ata janë buroj për ta në ditën e kiametit. Dhe në fund i shkruajti Hasan el-Basriu këto fjalë: "Tha, o prijës i besimtarve, dije se Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë prisin e drejt mbështetje për të pafuqishmit, e ka bërë prisin e drejt cak për mëkatarët, e ka bërë prisin e drejt fuqi për njerëzit e dobët, e ka bërë prisin e drejt përmisues për njerëzit e keqin, e ka bërë prisin dhe imamin e drejt, e ka bërë të ndëruar, tha, mbështetje dhe shërptor për ata të cilve ju është bërë zullum." Pastaj vazhdoi Hasan el-Basriu në shkresën e tij të ndëruar vëllezër duke thënë: "O prijës i besimtarve, imami i drejt dhe prisi dhe qeveritari i drejt është sikur se babai për djalin e tij. Tha, udhton dhe punon dhe kujdeset për të kur ai është i vogël, dhe tha, e mëson atë kur ai të rritet. Tha, punon dhe lodhet për të gjatë jetës së tij, dhe ja deponon dhe ja trashëgon pasurinë edhe pas vdekjes së tij. Tha, kështu duhet të jetë prisi i drejt. Duhet që ta siguroj jetesën e muslimanëve edhe pas jetës së tij." Tha, o prijës i besimtarve, dije, tha, mirë se, tha, imami dhe prisi i drejt është sikur se nëna, e cila, tha, me vështërsi e barti fëmijun e saj në barkun e saj, dhe me vështërsi të më dha e lindi atë dhe u kujdes për të. Kur fëmiju tha qanë, nana qanë me të. Kur fëmiju flenë, nana flenë me të. Kur fëmiju është i qëtësuar, nëna qëtësohet. Kur fëmiju është i brengosur, nëna brengoset. Tha, kështu duhet të jetë prisi drejt për kopejnë e ti dhe për njerëzit në përgjësi. Tha, kur ata, tha, janë të shqetësuar, ai mësë shumë të duhet të shqetësohet. E si të mos jetë të ndëruar vëllezër, prisi drejt, gjumi nuk duhet ta bëj gjumë. Kur e shet që në popullin e ti ka jetima që ka nevoj për të ngrënë, për të pirë, gjumi nuk duhet ta bëj gjumë. Kur e shet që ata cilët e dhanë jetën për liri kanë mbetur ata jetima, e që sot nuk mund të as të zhvillohen, as të inkuadrohen në shoqëri, gjumi nuk duhet ta bëj gjumë nëse është prisi drejt. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, vazhdoj Hasan el-Basriu duke i thënë Omer ibn Abdulazizit në shkresë: "O prisi besimtarve, fa, dije se imami i drejt dhe prisi i drejt është sikur se zemra për gjymtyrët. Nëse zemra, tha, përmisohet, tha, atëherë dhe gjymtyrët do të jenë të përmisuara. Kurse, tha, nëse zemra, tha, prishet, atëherë, tha, dhe gjymtyrët nuk do të funksionojnë." Tha, kështu është prisi i drejt. Nëse ai është i mirë, edhe popullit do të jetë i mirë. Nëse ai është e ka frikë Allahun Azza wa Xal, do ta instaloj në shoqëri frikën ndaj Allahut Subhanehu ve Teala. Nëse ai është bamirës, do të instalohet automatikisht edhe bamirësia në atë shoqëri. Gjithashtu, të nderuar vëllezër, vazhdoi Hasan el-Basriu duke i thënë: "O prisi besimtarve, fa, dije
se ti ke një shtëpi jashtë kësaj shtëpie dhe këtij pallati që je duke jetuar. Ajo shtëpi tha shtëpia e brengave, ku do të jetosh gjatë. Dhe tha ajo shtëpi është ku do të përcjellen dhe të gjithë të dashurit të tu do të lënë vetëm dhe do të mbetesh vetëm. Dhe ti tha përgatitu fuqishëm për një ditë ku Allahu tha: Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Fa përgatitu atë ditë, o prisi besimtarve, kur do të dalësh para Allahut Azza wa Jall dhe do të ikësh ta, do të ikësh nga vllau yt, do të ikësh nga babai dhe nëna yte, po do të vrapësh dhe do të ikësh edhe prej bashkëshortës së fëmijëve të tu. Tha përgatitu për atë ditë. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, vazhdoi në sekuencat e fundit duke shkruar Hasan el-Basriu dhe duke thënë: O prisi besimtarve, para se të vi vdekja, tha, përgatitu dhe mos gjyko me gjykimin e zullumqarëve dhe të ignorantëve. Tha, dhe përgatitu dhe mos ano prej të fuqishmeve e ti braktisësh të dëptit. Dhe tha, kujtoje mira ditë, kur Allahu tha: Wa anetil wujuhu lil hayyil qayyum, wa qad khaba man hamala dhulma. Tha përgatitu na ditë kur ftyrat e mëkatarëve dhe zullumqarëve dhe të atyre që nuk kanë bërë drejtësi, tha, do të jenë të përulura para Allahut subhanahu wa taala dhe do të jetë dëshpëruar dhe do të jetë shkatruar ai që barti mbi supet e veta pa drejtësinë. Do të jetë nesër jeni të garantuar të ndëruar vëllezër, ai që e shkeli gjakun e dëshmorëve, do të jetë i shkatruar, ai i cili e ke shpërdori paramë publike, do të jetë i shkatruar qoftë në këtë dynjë, qoftë para Allahut Azza wa Jall, ai i cili e ke shpërdori pasurinë e jetimave. Andaj të ndëruar vëllezër tha, përgatitu për adit. Dhe në fund të ndëruar vëllezër, kështu e përfundoi Hasan el-Basri duke i thënë: Mos të të mashtroj fuqia jote sot, o prisi besimtarve. Tha, dije se çfarë fuqie do të kesh nesër para Allahut subhanahu wa taala. Tha, për atë fuqi tha përgatitu nesër. Andaj kështu dhe përfundoi letrën e tij. Dhe në fund të nderuar vëllezër, kemi shembuj të shumt të historisë pejgamberit alayhiselam dhe pas tij për zbatimin e drejtësisë dhe se kishin frikë muslimanët e parë për ta zbatuar drejtësinë. Pa dyshim që shëmbëlltyra më e mirë për ne dhe zbatusi më i mirë dhe më i bukur i drejtësisë është vetë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i cili e zbaton të drejtësinë qoftë edhe për pabesimtarët. Dhe një ditë prej ditësh njëri i tha: O i dërguar i Zotit, zbatoje drejtësinë. Tha: Po kush do ta zbatoj drejtësinë nëse unë nuk e zbatoj? Dhe tha ky të nderuar vëllezër dietar, than, ky është filli dhe zanafili i fillimit të grupacioneve në islam. Dhe në fund të ndëruar vëllezër, për ta përmbyllur e përmbyllim me një ngjarje në kohën e Omerit, gigantit të drejtësisë, i cili ishte i njohur për drejtësinë e tij dhe korrektësinë e tij. Të ndëruar vëllezër, në kohën e tij Omeri radiallahu an e bën drejtues të Egjiptit Amr ibn al-As, njërin prej sahabive më të ndershëm. Dhe të ndëruar vëllezër, një ditë prej ditësh djali i Amr ibn al-Asit në Egjipt bën të gara me disa djaloshat e tjerë. Dhe në fund të garës fitoi një djalosh duke e mundur djalin e kryetarit Amr ibn al-Asit, një djalosh që ishte e një familje të thjeshtë, të një puntori, të një bujko. Për shkak të inatit që kishte djaloshi Amr ibn al-Asit, e mori një kamxhik dhe e goditi fuqishëm atë djalosh. Ishin të gjithë njerëzit e tubuar aty. Djaloshi u turpërua dhe vrapoi duke qarë tek babai i tij. Dhe kur shkoi ja tregoi historinë, atëherë mori me vete djaloshin, njeriu i thjesht, dhe shkoi tek dietarët. Dietarët u çuditën dhe than: "A dhe në shtetin Islam, tha, pas ka padrejtësi?" Tha: "Vrapo shpejt tek Omeri radhiyallahu an në Medinë, sepse ai është gjigant i drejtësisë. Ai do ta vërë drejtësinë në vend." Dhe të nderuar vëllezër, shkoj djaloshi bashkë me babajnë e ti të Omeri dhe i tha: Jemi të turpruar, o prisi besimtarve. Na është turpruar familja, tha, për shkak të padrejtësive. Omeri u shtang dhe u rëzemrua. Tha: Çfarë padrejtësie më trego?
Atëherë ja të rëgëj në gjarjen dhe e thiri Amr ibn al-Asin bashkë me djalin e ti. E thiri në Medine. Amr ibn al-Asin i quditur.